Shembja e dhejot dhe dëmtimi i rrugës afërdita Ukshinin në Veternik të Prishtinës ishte arsyeja që përfaqësuesit e kësaj lagje u pritën në komunën e Prishtinës. Nga komuna i kanë premtuar se do të marrin masa për të sanuar. Banorët pretendojnë se kanë kërkuar ndihmë nga komuna e Prishtinës disa herë, por ende asnjë hap nuk është ndërmarr. Kërkum takim me kryetorin e komunës, mirë po kryetori i komunës nuk na pranojnë takim e dërgoj shefin e kabinetit. Shefi i kabinetit foli, na premtoj, na tha që do t'i të bëj, do t'i bashkoj gjithë drejtorat, edhe të inspekcionet, gjitha mirë, po gjithë janë të njoftu. Shefi i kabinetit na tha që nuk është kryetori i njoftu, me gjithat, na i kemi dërgu e e-maila e zyrtare kryetorit komunit. Tha do t'morë masa, kur që tjetër, do t'morë masa. Ajo do t'morë masa, sot e nesra, gjithë mund përshkojnë senet qëto. Përsëri, kërkush s'po merë masa, kërkush s'po regulon me sanue problemin që e kanë shkaktu në rrugë, edhe na jemi me mëshirën e Zotit. Kush s'ka ndërmorë, vesë sa u shemë edhe ma shumë. Vesë përsa u edhe ma e pakalushme, asë kam së në kalujnë, asë kam sërë së në kalujnë. Në zonësat kanë pasë më shku se në shkollë, s'kanë mujtë më shku, kanë me të pashku në shkollë. Asë nuk ka shej kush e ndërton atë vend, asë nuk ka rrëthoja, asë kur gjë s'ka hecë. Kjo është gjendja rrugës që një javë për shkojnë ma shumë se një javë. Inspektoriati nga ka thonë neve zyrtarisht që urdhresa alëshu për mundalu punimet dere në sanimin e plot rrugës në gjendjen e ma pashme, do më thonë qysh ka qenë. Qysh pesheni edhe jo, jina dëshmitarë gjithë se punimet nuk jë ndalu, investitori prapë është duke kry punë të veta dhe rruga po qëndronë domethënë prapë në qëtë gjendje. Për neve, si banorë, kjo është emergjencë, është urgjencë, sepse fëmijët tonë sot nuk kanë mujtë me shku në shkolla, kemi shumë probleme domethënë se është edhe për kalimtarë u bërë rrezikshme, po rrugë tjetër nuk kena, vetëm këtë rrugë kena. Prej fillimit, masat jenë konë, që shpeshefni edhe vetë, jenë konë zerë. Thuja që zero, vetëm do hekra paralajmëru se dikush të po diqka. Nuk ka asë një shej paralajmëru se që këtu është të ndërtu, asë në, do më thonë, shaj kushët të ndërtu, apo e numërën e kontratës, emrin e personit, na kina pas problem dheri sa kina arë në kontakt me personat përgjec që janë të punu këtu. Zyrtare kina pas një email që na ka këthy mas një jave, do më thonë, që kina bo kërkesa, na ka këthy kryetari inspektoriatit, Ferrandiushi, na ka këthy një email, edhe ka thonë që këta e kanë marë një job, po natë e-mailën, natë dokumentin që nga ka që kryetari, inspektoriatit, nuk figuron rruga Holger Petersen, po figuron rruga nalë që kam botë dëmtime nalë rrugën e Shkupit. Do më dhe për këtë rrugë, hala kërkush nuk ka marrë ku falë dënimja na që e dina si banora, po kuptonë. Për neve është që kjo është urgjenca. Kallëzopi.com ka kontaktuar me kompaninë kontraktuar nga komuna për ndërtimin e kompleksit banesor në rrugën afërdita Ukshini. Ata thonë se janë duke u marrë me sanimin e dëmtimeve të asaj rruge. Ne jemi të u marrë me sanimin e dëmtimeve. Ne jemi të u marrë me atë punë, me e sanu. Problem është se tash ka ndollë, ajo është bloku rruga, është ndërprej rruga. Banorët në atë vend nuk janë të blokuar, rruga nuk është e qasshme, por banorët kanë qasje edhe naltë. Ne jemi duke i marrë masat për me evitu problemin dhe deri në fund të javës rregullohet çështja e rrugës. Drejtori i inspeksionit Florian Dushi me 2 shtator 2024 për Kallëzopi.com tha se kanë urdhëruar kompaninë Erea Home për ndalimin e punimeve dhe sanimin e dëmtimeve. Na kemi ndalu punë ndërtimore që lidhen me objektin, ndërsa kemi urdhëruar me punu vetëm sa i përket sanimit të gjendjes. E kemi urdhëruar me punu për sanimin e gjendjes, por jo punë ndërtimore. Shkojmë e verifikojmë dhe e shohim atë që ndron kjo që po thon banorët. Kallëzopi.com më 7 gusht 2024 ka raportuar për shembjen e dhejot në rrugën afërdita Ukshini në lagjen Veternik të Prishtinës, ku banorët kanë mbetur të bllokuar për shkak të dëmtimit të rrugës nga kompania Erea Home SHPK për ndërtimin e një objekti banesor. Komuna e Prishtinës më 29 gusht 2024 ka njoftuar se me njëherë pas pranimit të informacionit për rëshqitjen e dhejot dhe dëmtimin e rrugës, kanë marrë vendim që kompania Erea Home të ndërpres të gjitha punimet ndërtimore si dhe të bëj sanimin e dëmtimeve në atë rrugë. Ata kanë nxjerrë edhe një urdhëres në të cilën thuhet që Drejtoria Urbanizmit të bëj një ndryshim plotësim të projektit të sigurimit të gropës ndërtimore.